Pak ditë pasi u shpall fitues Gjesti bën veprimin e papritur. Gjesti vetëm pak ditë më parë u shpall fitues i edicionit të katërt të Big Brother VIP Albania. Ai tani po shijon jetën e re jashtë mureve të shtëpisë së famshme, ku edhe ka nisur me angazhimet e tjera në karrierë. Ai në Instagram ka fshirë të gjitha postimet që kishte deri më tani, por që akoma nuk ka një arsye. Krahas kësaj artisti pejan ka ndërruar edhe foton e profilit duke vënë një të re. Mbase po fillon çdo gjë nga e para, ndonëse ka filluar përgatitjet edhe për projektet e reja. Këngëtari tani më ka mbajtur edhe koncertin e parë që pas daljes nga Big Brother VIP. Vlen të ceket se ka paralajmëruar gjithashtu edhe disa bashkëpunime me emra të njohur të estradës. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.